Këtë historinë e vendeve vakante për punë në administratën publike nuk e besojnë më shqiptarët. Puna në administratë ka kosto. Nëse punon aty do të bësh pak të me sistemin, edhe nëse shikon shkelje, do të heshtesh. Ka shumë raste të denoncuara në redaksin ton ku qytetarët të cilët punojnë në shtet janë detyruar të mbyllin gojën për të ruajtur punën. Për te kësaj, administrata publike po kërkon punëtor. Ja rreth 1100 vende të lira pune, të përkthyera në 1100 patronazhist apo militant të partisë. Siç është vënë re kohët e fundit, puna në shtet nuk po josh më shqiptarët, edhe pse pagat janë rritur. Një nga arsyet që mund të përmendim është se ata kanë frikë pasi firmat e tyre, të hedhura një ditë, mund të sjellin pasoja ligjore në të ardhmen. Gjithsesi, forma klasike e punësimit në treg është ajo e punësimit me mik.